Mbledhja sot me ka pafas së thirur nga kryesosja Antigona Betyqi, ku ishte dhe nën kryetari komunës Kujtim Gashi, sot miratoi unanimesh 8 pika për mbledhjen e radhës që mbahet më datën 30 maj. Pasër 7 pikave të parashtruara që ishin për endë dite, sot pasi që jemi në prag të 1 qershorit, ditës së fëmijëve, u shtua edhe projekti planit të punës nga ekipi komunal për të drejtat e fëmijëve. Lidhur me këtë rendite, njoftoi kryesosja Antigona Betyqi duke treguar se të gjitha pikat u miratuan unanimisht. Për rendite, kemi pas një rendite me 7 pika, si zakonisht shqyrtimi dhe miratimi i proces verboleve, pastaj shqyrtimi i rendit të ditës, 2 pika i kemi pas shqyrtim dhe miratim të propozim vendimve dhe për plotësim ndryshim, pikën e 3 dhe 4, do me thonë pikën e 5 kemi pas shqyrtimi dhe miratimi i projekt regulores për shërbime komunale në komunën e Prizrenit, si pikë të 6 miratimi i propozim vendimit për shfuqizimin e vendimeve, si pas kërkesës e rekomandimeve të Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, pikë 7 informat rreth raportit të punës së zyrës së njësis për të drejtat e njeriut dhe barazi gjinore për vitin 2023. Pra gjithse ishin këto 7 pika, mirë po të shqyrtimi dhe miratimi i rendit të ditës me kërkesë të OEQ-s Nevo Koncepti dhe Asamblesë së Fëmijëve, me që plani i punës është një plan i punës 3 vjeçar që ka të bëjë me ekipin komunal për të drejtat e fëmijëve, me që ky dokument i ka realizuar të gjitha proceset ligjore, do me thonë grupi punues e ka bo punimin e këti plani, pasaj ka qenë në konsultim publik, gjithashtu edhe në dëgjim publik, dhe pas realizimit të gjitha proceseve ligjore, me kërkesë të tyre, me që jemi në prag të ditës ndërkombëtare të fëmijëve të datës 1 qershor, na janë adresuar me një kërkesë që të miratohet para datës 1 qershor, do me thëmë në datën 30 maj që i kemi seancën e rregull. Pra gjithsej, me propozimin e ri, i kemi 8 pika, të pikat të cilat unanimisht nga 8 antarët e Komitetit për Politikë dhe Financa u votuan. Derisa Karanfil Haxhillari në emër të grupit të kuvendarëve televizios vetëvendosje tha se ishin 2 pika për të cilat u diskutuan më gjatë, lidhur me pikën për vendimin e mjeteve të kaluara nga viti tjetër, si dhe rasti i Shadervanit që tashmë është bërë një nga pikat e diskutueshme. Projektet të cilat janë planifikuar për 3 vjetë apo 2 vjetë dhe të cilat janë zona të për të ndishme, si që është zona e Shadervanit. Mu për këtë pikë të rendit ditës është mbajt edhe seance jashtë zakonshme dhe në del që edhe kjo pikë të rendit ditës nuk është kompletuar si duhet, nuk është planifikuar si duhet dhe në është këthyre për sëri për plotësim ndryshim. Pra është me të vërtet e të mershme që sa ko Shatërvani gjindet në punime dhe kemi pikën dhe vlugun e turizmit në Prizren dhe neve sot ende nuk e kemi ndarë bugjetin për mbarimin e punimeve apo rifillimin e punimeve. Rënimin e fabrikës së farmakosit do të trajtohet në ngritjen e çështjeve, sepse është një çështje e re dhe të cilën na ka nxënë në befasi, një veprim me të vërtet i të cilën e konsiderojmë shumë të dëmshëm, sepse kërkesë për rënimin e objektit të farmakosit kemi pas edhe para 4 vite, pra rënimin e një objekti fabrike dhe ndërtimin e një ndërtese. Në atë ko nuk e kemi dhënë si komun leje për rënim, pastaj është djegur ai objekt dhe patë mbetë në këtë gjendje si që është. Sot neve e shohim që është rënu jupë objekti i djegur, por e shohim që është rënum objekti i ri, ku është bërë prodhimi i barnave. Dhe si që po shihet, avazi i vjetër, që nga pas lufta, po vazhdon rënë në fabrika ndërto objekte dhe parkinqe. Nuk jam i sigur se qëfar leje dhe që i kanë dhonë për ndërtim, por leje për ndërtim u pranua edhe nga vetë në nënkryetari i komunës që është dhënë leja për rënim. Mbledhja radhës mbahet më 8 pika të rendit të ditës më 30 maj 2024.